Ministri i Transporteve Edmond Hagjinasto tregoi në Top Story se si është realizuar marrëveshja me koncesionarin e aeroportit Nën Tereza për të hequr ekskluzivitetin e fluturimeve. Ministri konfirmoi zyrtarisht interesin e një kompanie kineze për të bler këtë koncesion, kompani me të cilën ai ka diskutuar. Kam pasur një takim me ta përpara arritjes marrëveshjes, për hir të vërtetës. Pra s'kan, kanë apo s'kan lidhje? Nuk kanë lidhje fare. Ose s'paku mënyrë absolute. Ndoshta kanë lidhje për ata, po kanë lidhje për qeverinë. Kjo marrëveshje ishte arritur përpara se të dëgjohej dhe të flitej për kompaninë kineze që do blinte aksionet. Kryetari i Autoritetit të Konkurrencës ka dalë kundër termave të marrëveshjes së re për koncesionin e aeroportit. Ne themi se ka potencialisht, do të thoshe, hapësirë ekonomike që dëmi që i vjen koncesionari në këtë rast nga aeroporti Kuksi nuk është i atij niveli që të kërkoj shtyrjen e afatit me 2 vjet. Këtë deklaratë kryetari i Autoritetit të Konkurrencës e bëri para Komisionit të Ekonomisë në Kuvend.